Si gjikon dhe vetëmëve dhe a.s. një njëri që kon dhe gabime në raport për të? E para, se është i patitur. Pra i vinte keq, sa ishte i patitur. A pra, futemi të mësojmë realitetin e asaj që prodhohet jashtë sinceritetit dhe ka gjëra të kota primitive dhe të paditura me bollok. Pejgamberi Muhammed a.s. çfarëdo që të thuhet sot, çfarëdo që të synojnë ai që është primitiv ose i paditur në raport me të, le ta di që është shumë larg dhe tregon që nuk është në rrugën e duhur. Neve jemi shumë të indinjuar për çdo karikaturë që bëhet për pejgamberin Muhammed a.s. Por, tani fillon Islami real nga Islami i kokave të prera. Këtu fillon, këtu ndarë. Çdo musliman dhe muslimane e vërtet indinjohet shumë, por si e gjykon? Si e gjykon dhe vetë për vetë a.s. një njëri që bën dhe gabime në raport me të? E para, së është i paditur. Pra i vinte keq, sa ishte i paditur. E dyta, e shikon të atë si primitiv, të pa civilizuar, të pa ngritur si njëri. Dhe e treta, thoshte, Zot, udhëzoi atë në rrugën e drejtë. Nuk mund gjesh historinë e pejgamberit që preu kokën e dikujt se e shaj tjetër. Dhe gjesh diçka tjetër që e themi në fund sa i ligjerate. Pra, ndryshon vla dhe motër të begatoft i madhi Zot dhe mos u bo lodër asaj që po ndodhë. Pra, indinjohesh jashtëzakonisht shumë se pejgamberin tënd, që është epiqendër në besimin islam. Pra, ne që thamë kërë fillum, la ilaha illallah, Zoti është Muhammedun Resulullah. Pra, është pejgamberi i madh i botës. Por, çfarë ndodhë, në basi indinjohesh, e shikon atë tjetrin që është ignorant dhe primitiv. Do të ngjosh islam, edhe ta ngresh veten, dhe mos bëhesh pjesë e lojës. Se pastaj, në emrin e islamit mund të filloj, në emrin e ateizmit mund të filloj, në emrin e laicitetit mund të filloj, në emrin e kristianizmit mund të filloj, po pastaj ka lojra brenda saj. Dhe lakmiqart e kësaj bote duan të përfitojnë nga këto. Ti më qofse je i sinqert, begatoft i madh i Zot, mos u ngatro ti me këto gjëra. Ti ri i sinqert dhe i pastër, se kur po vija tani pashi xhenaze. I ditë do kemi xhenaze të gjithë, mos u ngatro me këto gjëra të pavlera.